Mirëmëngjes të gjithëve, unë jam Enejda Ndoci dhe dojmë së bashku në këtë hapësirë informative për të njohur me të reja dhe zhvillimet më të fundit. Në kohën kur artistët dhe opozita protestonin për ndërtim në teatrin kombëtar, aty ku ishte dhe siç ishte në kryeministri zbarkuan ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, ai gjerman Peter Zingrav dhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka. Tema e diskutimit ishte situata e krijuar me teatrin, për të cilin Basha tha nga sheshi se do të rikthejë aksionin opozitar për kthimin e të drejtës së votës, pasi siç tha ai, Medi Rama nuk mund të ketë votime të lira. Për të dytën herë, brenda 24 orëve, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim shkoi në kryeministri 30 minuta para nisjes së protestës së artistëve dhe të opozitës për shembjen e teatrit kombëtar. Takimi zgjati 90 minuta dhe në zyrën e kryeministrit Edi Rama ishin të pranishëm dhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka, si dhe ambasadori gjerman Peter Zingrav. Pas takimit asnjë nga palët nuk foli për temën e bisedës, e cila besohet se ka qenë situata politike e krijuar pas shembjes së teatrit dhe përmbyllja e reformës zgjedhore. Por teksa kryeministri Edi Rama bisedonte me trupën diplomatike, kreu i opozitës Lulzim Basha u shpreh se Partia Demokratike do të nisë aksionin opozitar për zgjedhje të lira, për të kthyer shqiptarëve të drejtën e votës. Sipas tij, shembja e teatrit është krimi i fundit i regjimit të Edi Ramës. Synimi ynë i ka hershëm për t'i dhënë shqiptarëve lirinë e votës, pa të cilën nuk mund të ketë as ekonomi, as zhvillim, as punësim dhe as Europë, të realizohet një orë e më parë dhe t'i mundsojmë atyre t'i drejtohen kutive të votimit. Ndërsa ngërçi duket se bëhet edhe më i madh, pasi për rikthimin në tryezën e Këshillit Politik, kryetaria e LSI-s tha se nuk ka ende një vendim. Të gjithë qytetarët dhe shqiptarët duhet ta kuptojnë që opozita i ka bërë gjitha propozimet e saj për reformën zgjedhore dhe i ka dorëzuar dhe po presim reagimin nga Partia Socialiste nëse është dakord me propozimet e opozitës apo s'është dakord. Propozimin e amerikanëve për ndryshim sistemi, që sipas burimeve ishte edhe tema e diskutimit mes kreut të qeverisë dhe ambasadorëve, Basha e cilësoi të duhur në parim, por tha se nuk kishte dieni. Nuk kam parë asnjë propozim amerikan për sistemin zgjedhor. Faleminderit. Artistët njoftuan fillimin e mbledhjes së firmave të një peticioni që kërkon rindërtimin e teatrit kombëtar ku ishte dhe siç ishte. Në protestën e mbajtur 3 ditë pas shëmbjes së godinës, aktori Neritan Liçaj kërkoi hetim për rënimin e teatrit, ndërsa regjizori Robert Budina tha se protesta e radhës do të mbahet para zyrave të prokurorëve të SPAK për të nxitur ata që ta hetojnë këtë çështje. 3 ditë pas shembjes së teatrit kombëtar, Aleanca në mbrojtje të godinës së rënuar u rikthye në bulevardin Dëshmorët e Kombit në protestën e radhës kundër Bashkisë së Tiranës dhe qeverisë. Pankartet kryesore të tubimit e cilësuan zonën pranë teatrit si skenë krimi. Aktori Neritan Liçaj, që hapi sëri në fjalimeve nga aktivistët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, kërkoi që ngjarjet e 17 maj të hetohen nga drejtësia. Unë do doja drejtësinë, e cila në vetë të parë duhet të shprehet për krimin që u bë. Duhet ta marrin dhe ta analizojnë çik atë tokë pushkatimi që u vrau atë teatr kombëtar. Regjizori Robert Budina njoftoi pjesëmarrësit në protestë, por edhe qytetarët se ka nisur firmosja e një peticioni kombëtar që do të shpërndahet në të gjithë Shqipërinë me qëllim rindërtimin e teatrit ku ishte dhe siç ishte, duke ruajtur identitetin e tij. Kemi hapur një peticion që mund ta firmosi këtu, që do shpërndahet në gjithë Shqipërinë, e dua teatrin aty ku ishte, siç ishte. Nesër, në orën 11, jemi të ftuar para prokurorisë SPAK-ut, t'i nxisim të fillojnë hetimet. Avokat dhe përfaqësues të shoqërisë civile që kanë mbështetur kauzën e teatrit thanë se qeveria dhe Bashkia e Tiranës kanë vepruar sipas një plani të mirëmenduar me VKM-n që i kaloi bashkisë teatrin derisa arritën ta shemnin atë natën e 17 maj duke dhunuar me polici artistët e qytetarët. SPAK nis hetimin e tenderave të ISDKSH. Mësohet se ekspertët kanë sekuestruar dosjet e periudhës kur në drejtim ishte Vjolca Braho, por edhe në vitin pasi ajo u largua nga detyra.
Struktura e posaçme antikorrupsion pas nisjes së procedimit për 4 tenderat sekret ka hapur dhe një tjetër hetim. Burimet kanë bërë të ditur se ekspertët kanë zbarkuar në zyrat e fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Ende nuk është bërë ditur se cili është shkaku i kësaj nisme, por mësohet se janë sekuestruar materiale të disa viteve. Bëhet fjalë për materialet që kanë të bëjnë me tenderat e zhvilluar prej këtij institucioni. Verifikimet janë kërkuar të nisin që prej fillimit të vitit 2016, por edhe më tej, edhe pse institucioni ka qenë pak ose as pak në vëmendje të medjes, duket se dyshimet për abuzime janë bërë që SPAK të kërkojë dosjet e plota për të mbikëqyrur të gjitha hapat e ndjekur. Pikërisht në këtë periudhë për të cilin kërkohet të hetohet në krye të këtij institucioni ka qenë Vjollca Braho. Ajo u emërua në fund të vitit 2015, kur ende ishte me Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet të drejtuar nga Shpëtimi Drizi, por pas shkëputjes së kësaj force nga Rama, Braho vazhdoi të qëndrojë në detyrë. Edhe pse drejtuesit e tjerë që Idrizi kishte në qeverinë Rama u larguan, Braho vazhdoi të mbajë detyra të larta dhe në janar të vitit 2019 ka kaluar në krye të ISHS-s. Megjithatë, do të jenë hetimet ato që do të japin konkluzionet mbi dokumentet. Në një seancë e cila zgjati rreth 4 orë, gjykata e Tiranës ka vendosur të pranojë kërkesën e prokurorisë për 8 arrestuarit e protestës së 18 majit. Për 2 prej tyre u vendos masa arrest shtëpie me afat deri në 3 qershor, ndërsa për të tjerët u vendos masa detyrim paraqitje. Erik Mërtiri dhe Endrit Mërtiri, 2 nga të arrestuarit e protestës së 18 majit, pas shëmbjes së teatrit do të qëndrojnë në masën arrest shtëpie deri më 3 qershor. Ky ishte vendimi i dhënë nga gjykata e Tiranës për 2 nga 8 arrestuarit e akuzuar për dhunë dhe kundërshtim ndaj punojësve të policisë, ndërsa për 6 të pandeurit e tjerë, një prej të cilëve dhe ish drejtori i qendrës vendvendosja në Tiranë, Bojken Abazi, u vendos detyrim paraqitje. Seanca u zhvillua me 2 herë të mbyllura për shkak të masave anti-Covid, ndërsa ka patur dhe interesimin e aktivistëve të organizatës vetëvendosja, që kanë protestuar për disa orë në ambientet e gjykatës duke kërkuar lirimin e të arrestuarve. Sipas avokatëve, të pandeurit ka pretenduar se ndaj tyre është ushtruar dhunë nga punojësit e policisë, ndërsa ata kanë qenë në kushtet e vetëmbrojtjes. Çdo veprim që ka ndodhur si pasojë e provokimit nga policia, e cila ka qenë jo profesionale, ka ushtruar dhunë kafshërore ndaj njerëzve pa pas arsye. Po pavarësisht se nuk janë mbyllur në qeli të proceduarve, nuk u lejohet të jenë pjesëmarrës në protestat e radhës, kusht ky vjen nga gjykata. Ata janë të lirë të vendosin vetë, por gjykoj që normalisht një ndër shkaqet pse ata kanë këtë masë është sepse nuk parashikohet që ata mund të kryejnë të njëjtat veprime. Personat për të cilët u vendos masa detyrim paraqitje janë Bojken Abazi, Kastriot Qema, Romeo Lila, Ledion Xhoxhaj, Burim Tafiçila dhe Sokol Ndoja. Për ta, prokuroria kishte paraqitur si provë raportet e shërbimit dhe pamje filmike të protestës. Biznesmeni shqiptar Sinan Idrizi dhe ish presidenti Galatasaray Adnan Polat do të përballen në procese gjyqësore për të zgjidhur mosmarrveshjen në zhbllokimin e shumës së 3.5 milion eurove të lënë si garanci. Investitori turk akuzon se fondi nuk i është kthyer dhe se marrveshja i është lënë në mes, ndërsa Idrizi thekson se është Polat ai që është tërhequr nga kontrata, por sërish shprehet i gatshëm për kthimin e shumës në fjalë nëse investitori turk nuk respekton marrveshjen. Pas lajmeve të publikuara në media turke dhe më pas edhe në ato shqiptare se biznesmeni Sinan Idrizi po hetohet në Turqi, ky i fundit reagon për Ora News. Sipas tij është biznesmeni turk që nuk ka zbatuar marrëveshjen e arritur për blerjen e aksioneve të kompanive në fushën e energjetikës, hidrokarbureve dhe të turizmit në Shqipëri. Kemë bërë një protokoll së bashku me disa kompani të tjera, kemë marrë një kompani të ndanimisme për të bërë auditin për gjërat që ai do të hyjë në Shqipëri. Kemë bërë një kontratë 2 palshe, kur unë kam marrë përsipër në mënyrë gentleman të garantorin për pjesën e investimeve në Shqipëri. Sot dëgjova për mjeteve që ka marrë pozitë në rolit të një mashtruesi. Me zotin Adnan Polat jemi në gjykatën e Stambollit të 2 palët në gjyq për çështje aksionesh dhe për çështje të investimeve në Shqipëri. Ndjem i fyer nga pjesa më e rëndësishme e medias shqiptare që të paktën pa marrë opinionin tim etiketoi si mashtrues. Madje ai shprehet se ka kërkuar të komunikojë me biznesmenin turk Adnan Polat pas lajmit publikuar në media, por pa përgjigje. Fakti që ishte një biznesmen tepër i njohur, ish prezident i klubit Galatasaray, i cili me mua do në disa aktivitete të tjera në Shqipëri, nuk është aktiv parë, nuk është rasti i parë, e bila unë ndjemi të çuditur nga ky sulm në mënyrë kaq jo burrore sepse kemi qenë bashkë me këtë para 1 muaji gjysmë bashkë në zyrën e tij dhe kemi folur për këtë histori. Domethënë çfarë mund
Pas këtij, Idrizi ka bërë padi në gjykatën e Stambollit, ku edhe kërkon pjesëmarrje të gjerë për të parë të vërtetën. Nga sot kam hapur 2 padije ndaj zotit Pollat për prishjet imazhit, një dhe për mos përmbushje të detyrimeve të tjera në investime në Shqipëri. Një pjesë të këtyre medjave, të cilët dëshirojnë të vinë me shpenzimet e mia dhe të vinë në Stamboll në seancën e gjyqit të radhës që do të zhvillojë me zotin Pollat, të shikojnë se cili është ai që mashtron dhe cili është ai do të abuzojë me punën dhe me pronat e shqiptarëve. Idrizi thekson se ka ngritur padije edhe për dëmtim imazhi, teksa shprehet se ai në të gjitha rastet kërkon zbatimin vetëm të drejtësisë. Pas paftësisë të tija për të përmbushur detyrimet financiare, më ka akuzuar mua që nuk kam qenë korrekt në marrjen e detyrimeve të mia. Që nga ky moment jemi në një çështje penale në Turqi dhe civile dy. Aleanca për mbrojtjen e teatrit do të jetë sot pranë SPAK për të protestuar pak ditë pas shëmbjes së teatrit. Por çfarë po ndodh tek pjesa kur po hiqen edhe inertet? Gazetarja jon Angela Celibashi në këtë mëngjes do të na sjell pamje nga kjo pjesë. Përshëndetje Angela. Mirëmëngjes Eneida. Çfarë po ndodh ditën e sotme tek pjesa ku tashmë shëmbur edhe ish godina e teatrit kombëtar? Në fakt kam mbetur edhe pak nga puna për pastrimin e plot të inerteve në zonën e teatrit kombëtar dhe si shihet në fakt edhe nga pamjet është një numër i vogël i automjeteve, mund të themi krahasuar edhe me ditët e tjera, të cilat po bëjnë edhe pastrimin e inerteve të mbetura tashmë në pjesën e fundit të teatrit kombëtar, pra në pjesën fundore të ish godinës tashmë të teatrit kombëtar. Shihet në fakt që jo vetëm se po bëhet pastrimi dhe largimi i inerteve, por ka edhe një numër tjetër të automjeteve të cilat bëjnë edhe mbledhjen e të gjitha materialeve të riciklueshme për të fituar kështu edhe për të fituar, si të thuash, nga çdo pjesë e teatrit i cili tashmë nuk është më. Pedonalja ndryshe nga 2 ditët e tjera në fakt vazhdon që të jetë 2 ditët e para të passhembjes së teatrit kombëtar, vazhdon që të jetë hapur për këmbësorët të cilët e përdorin si një rrugë kalimi, por edhe për të parë përgjendjen dhe situatën e asaj që ka mbetur nga teatri kombëtar. Pritet në fakt që mos të lejohet ndërtimi i projektit të teatrit kombëtar të propozuar edhe të miratuar apo nga Bashkia e Tiranës, por në fakt Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka deklaruar edhe në protestën e djeshme se tashmë kauza e tyre nuk është më mbrojtja e teatrit pasi fatkeqësisht ai u shem, por është ndërtimi i kësaj godine ashtu siç ishte dhe atje ku ishte. Siç e thatë edhe ju, në fakt sot pritet që të ketë një tjetër protest në Aleancës së mbrojtjes së teatrit, por këtë radhë përpara SPAK, ku do të kërkohet që të nisin hetimet në lidhje me të gjitha procedurat e shembjes apo kalimit të pronësisë së teatrit në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Mësohet në fakt se SPAK ka nisur hetimet për të gjitha ato procedura dhe për të gjitha pretendimet e Aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe të gjitha asaj që kjo aleanca apo këta mbështetës së teatrit kombëtar kanë konsideruar si veprim të padrejtë dhe kriminal shembjen e teatrit kombëtar, apo edhe të gjitha procedurat që nga momenti i kalimit të pronësisë në emër të Bashkisë së Tiranës, apo edhe të gjitha procedurat të marra pikërisht nga kjo bashki. E qartë, Angela, të falenderoj për këtë informacion të drejt për drejt që përcollën, ndërkohë ne do të vijmë me të tjera zhvillime. Një operacion i ndërmarrë mëngjesin e sotëm nga Komisariati i Policisë Tepelenës në bashkëpunim me Policinë Vendore të Gjirokastrës ka rezultuar i suksesshëm pas janë identifikuar sasi gati për të mbjellë me kanabis në fshatin në Veliqot dhe Hormov. Për më shumë informacione do shkojmë në lidhje të drejt për drejt telefonike me Entiola Bundon, gazetarin që do të na përcjellë më shumë informacione në lidhje me këtë operacion. Mirëmëngjes Entiola. Mirëmëngjes. Ashtu sikur se e thatë edhe ju në fakt, operacioni masiv antikanabis i cili është zhvilluar në orët e para të mëngjesit ditës së sotme pikërisht nga Policia Vendore e Gjirokastrës si dhe Komisariati i Policisë të Tepelenës, është bërë i mundur sekuestrimi i një sasie të konsiderueshme kanabisativa. Për këtë arsye, burimet sigurta nga vendngjarja konfirmojnë se janë arrestuar shtetasit Albin Zholla nga fshati Veliqot i Tepelenës, Klerian Gjinushi nga fshati Hormov i Gjirokastrës dhe Eugen Xhebra, ndërkohë është shpallur në kërkim Elidon Zholla dhe Besie Xhebra. Vetë kësaj do të procedohet në gjendje të lirë për shkak të moshës edhe shtetësia Zyrke Zholla. Në banesat e këtyre personave janë zbuluar sasi kubikësh gati për të mbjellë, por që ende nuk dihet sasia pasi edhe në njoftimin e saj zyrtar, policia nuk ka dhënë asnjë informacion se sa është sasia e kapur. Në banesat e personave janë zbuluar sasi gati për të mbjellë, të cilat ishin vendosur në kubik të vegjël,
ndërkohë që policia procedon edhe kryeplakun e fshatit Veliqot, Vasil Xhebra, Klerian Gjinushit, i shkapu në banesë kanabisi pikërisht në fshatin Hormov të Gjirokastrës. Kujtojmë që në datën 15 maj, gjithashtu një tjetër operacion ndërmarr nga Policia Vendore e Gjirokastrës në bashkëpunim me Komisariatin e Tepëlenës ka finalizuar me kapjen e dy shtetatëve të cilës gjithashtu tentonin të mbyllnin kanabis. Bëhet me dije se operacionet të tilla do të vijojnë me kontrollin e territorit pikërisht në Tepelen, nëpërmjet por edhe në zonat të privilegjuara të cilat në këtë periudhë shfrytëzohen nga trafikantët për të mbjellë me kanabis. Ndërkohë që policia, sikur se thash edhe në fillim, pra në informacionin e saj zyrtar ka folur vetëm me iniciale për gjithë këta persona që unë sapo përmenda dhe nuk është bërë me dije se ashtia e kapur. Pak të ditë më parë, gjithashtu prefektura e qarkut të Gjirokastrës ka zhvilluar një takim me vendorët e policisë këtu në qytet, duke kërkuar bashkëpunim, por mbi të gjitha dhe evidentimin e parcelave të cilat shfrytëzohen për mbjellje me kanabis. Entiola, ajo çfarë do doja t'ju pyesja në këtë moment është nëse persona që janë prangosur kishin lidhje me njëri tjetrin, pra ishin bashkëpunëtor në gjithë këtë. E kuptoj. Përveç Klerian Gjinushit nga fshati Hormov, gjithë shtetasit e tjerë të cilët janë proceduar, sigurisht kanë pasur edhe lidhje me njëri tjetrin. Fakti që policia ka proceduar kryeplakun e fshatit Veliqot, Vasil Xhebra, pasi dije tashmë që përgjithësia ka kaluar edhe kryeplegjve, të cilët ndoshta nuk kallzojnë ose nuk janë në dieni të mbjelljes së parcelave me kanabis, tregon që në fshatin Veliqot personat kanë lidhje me njëri tjetrin. E qartë, Entiola, të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë që përcolle në studion e Ora News, ndërkohë ne do të vijmë me të tjera zhvillime. Presidenti i Republikës Ilir Meta nis tani një takim me përfaqësuesit e opozitës së bashkuar. Burimet bëjnë me dije se temë e diskutimeve do të jetë situata aktuale politike pas rrëzimit të teatrit kombëtar. Për më shumë informacione do shkojmë me gazetarin Everest Dedaj, i cili do të na japë më shumë detaje në lidhje me këtë takim. Everest, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Reni, është një takim i cili ka nisur vetëm pak momente më parë ku presidenti Ilir Meta një ditë më parë i thirrri të gjithë opozitën e bashkuar, përfshirë përfaqësues Partisë Demokratike, përfaqësues Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe forcave të tjera politike. Ashtu siç ju thatë, është një takim i cili vjen në një moment kur tensioni politik është rikthyer për shkak të vendimit të qeverisë dhe Bashkisë së Tiranës për të prishur teatrin kombëtar. Presidenti Ilir Meta është angazhuar në vazhdimsi kundër këtij vendimi të qeverisë, duke u drejtuar gjykatës kushtetuese, por pra ndaj mazhorancës për të tërhequr nga projekti për e teatrit dhe ndërtimin e një teatri të ri. Por pjesë diskutime padyshim do të jenë edhe zhvillimet politike. Partia Demokratike dhe opozita ka paralajmëruar rikthimin në protesta popullore, duke lënë të kuptohet në këtë farë forme edhe tensionim të situatës politike në një moment kur në fakt është një moment i rëndësishëm sa i përket proceseve integruese të vendit, por edhe sa i përket proceseve politike për faktin se partitë politike disa ditë më parë se të prishje, të merrë vendime për prishje e teatrit kombëtar, ishin angazhuar në përmbylljen e reformës zgjedhore si një ndër kushtet kryesore të Bashkimit Evropian. Por me prishje e teatrit, situata politike u tensionua dhe ecuria e reformës zgjedhore u vu në pikpyetje. Kjo ka bërë që jo vetëm faktori politik dhe presidenti Ilir Meta në këtë rast të inicioj pra këtë takim, por edhe faktori ndërkombëtar të nisë lëvizjet pikërisht sa i përket reformës zgjedhore, duke inkurajuar palët që të vijojnë diskutime dhe të vijojnë punën në këshillin politik për përmbylljen e reformës zgjedhore, si që thash një ndër kushtet kryesore sa i përket procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Do të jetë një zhvillim pra i rëndësishëm ky ditë të sotme dhe duhet parë se çfarë vendimesh apo çfarë diskutimesh konkrete dhe mbi çfarë vendimesh konkrete do të konkludoj pra ky takim i presidentit Ilir Meta me faktorin opozitar jashtë parlamentit. Everest, ajo çfarë do doja të dija është nëse keni informacione, nëse do të ketë një propozim konkret nga ana e presidentit apo do të përpiqet të ruaj balancën dhe të luajë në një farë forme një rol mbi palët politike, edhe pse qëndrimin e tij e ka shprehur edhe para shëmbjes të teatrit kombëtar.
Nuk mund të them nëse do ketë një dokument konkret apo mbi një vendim konkret, por kujtojmë që presidenti Ilir Meta ka theksuar se duhet një hetim ndërkombëtar sa i përket procesit dhe vendimeve të cilët quhen në prishjen e teatrit kombëtar. Nga ana tjetër, presidenti Ilir Meta të paktën nuk ka thënë konkretisht se cila do të jenë lëvizjet e radhës së tij për sa i përket kësaj çështje. Ai ka lënë të kuptohet që do të jetë mbështetës i gjitha kauzave të shoqërisë civile, artistëve dhe qytetarëve të cilët njihen si aleanca për mbrojtjen e teatrit. Pra do të jetë kraji atyre. Gjithsesi në fund të takimit do shohim se çfarë do të konkludoj konkretisht. E qartë, Everest, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ndërkohë do të vijojmë me të tjera zhvillime, një operacion antidrog i nisur 2 vite më parë në Kukës është finalizuar tashmë me arrestimin e 19 personave. Aksioni ushtri në 4 qytete të vendit. Mes të arrestuarve është edhe vëllai i kryebashkiaku të fusharzit, si dhe 2 punonjës policie të cilët dinin garant për mbjelljen e parcelave me kanabis. Pas 2 vite shëtime, 19 persona janë vënë në pranga gjatë një operacioni antidrog në disa qytete të vendit. Operacioni i koduar Shënmëri 2020 është iniciuar nga policia e Kukësit dhe është shtrirë në qytete si Lezhë, Puka dhe Gjirokastra. Ndërkaq, në pranga kanë rënë edhe 2 policë, si të përfshirë në këtë aktivitet me lëndë narkotike, Arben Kalaja, policë në drejtorinë e Tiranës, si dhe Ramiz Cenaj, policë në komisariatin e policisë së Kukësit. Gjithashtu është pezulluar nga detyra Naim Kadiu, një oficer i policisë gjyqësore, po në komisariatin e policisë Kukës. Dokumentimi i këtij aktiviteti kriminal është bërë pas një jetimi disa mujor nga strukturat e DVP Kukës në bashkëpunim me Shërbimin për Çështjet e Brendshme dhe Ankesat dhe në drejtimin e prokurisë rrethit gjyqësor Kukës. Mes të arrestuarve është edhe Arben Tuçi, vëllai i kryetarit të bashkisë së Fusharzit, Fran Tuçi. Prokuroria ka dyshime se kreu i grupit është Kreshnik Murataj, i cili është konstatuar në disa prej përgjimeve telefonike. Një rol të rëndësishëm në këtë grup kishte edhe Sali Kovaçi, i cili merrej me kultivimin e parcelave me kanabis. Në një bisedë telefonike të bërë më datën 13 tetor të vitit 2018, mes tij dhe të arrestuarit tjetër, Pal Përgjegja, dëgjohet teksa flasin për drogë. Përgjegja pyet nëse ishte pjekur rrushi, kurse Kovaçi shprehet se nuk e ka lënë kush me u pjek. Telefonata është bërë pas një operacioni të policisë, gjatë të cilit janë shkatëruar disa parcela. Gjykata e posaçme antikorrupsion ka pezulluar nga detyra antarin e KPA Luan Daçin. Vendimi është marrë pas akuzës se ai nuk kishte deklaruar shkarkimin nga puna për paaftësi në vitin 1997. Tashmë pak ka nisur edhe hetimin ndaj tij me akuzën e fshehjes së të dhënave. Antari i kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci është vendosur në hetim prej prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Procedimi ndaj tij ka nisur menjëherë pas paraqitjes së një akuze për falsifikim të dokumenteve. Burimet kanë bërë të ditur se në momentin e plotësimit të formularëve të vetdeklarimit, ai nuk ka bërë të ditur se ka pasur më parë masën disiplinore të largimit nga puna. Në vitet 1994-1997, Daci ka ushtruar funksionin e gjyqtarit në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë, por në dhjetor të vitit 1997, Këshilli i Lartë i Drejtësisë me propozim të ministrit të Drejtësisë ka vendosur largimin e tij nga detyra me argumentin për shkelje të ligjit dhe paaftësi në detyrë. Në bazë të nenit 6 të ligjit për i vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, shkarkimi nga puna përbënte shkak ligjor që kandidatit mos plotësonte kriteret formale për të aplikuar në pozicionin vakant gjyqtar në kolegjin e posaçëm të apelimit. Pak pas regjistrimit procedimit ka njoftuar gjykatën e posaçme të shkallës së parë, e cila ka vendosur menjëherë masën e pezullimit nga detyra. Njoftimi është bërë publik prej vetë KPA-s, megjithatë kjo nuk cënon funksionimin e strukturës së lartë të drejtësisë. Kolegji funksionon me 7 antar, ku kryetare është Natasha Mu. Gjykata e Shkodrës vendosi të heqë masën arrest me burg për Safet Bajrin, ndërsa letër lirë 3 antar të tjerë të bandës së Bajrave. Kjo gjykatë letësoi gjithashtu dënimet edhe për 2 antar të tjerë. Arrestimet me bujë të operacionit Forca e Ligjit edhe njëherë janë shtyrë në gjykatë. Disa të arrestuar si pjesë e grupit Bajri në Shkodër janë lënë të lirë. Gjykata e Shkodrës e kryesuar nga Besmir Stroka ka shuar masën e sigurisë arrest me burg për një pjesë të grupit të konsideruar si të fortët e Shkodrës, të arrestuar me bujë në vitin 2018. Por gjykata ka hequr masën arrest me burg në kuadër të operacionit edhe për Safet Bajrin, duke e mbajtur në qeli vetëm për vendimin penal të formës së prerë, të ardhur nga Belgjika. Ai u akuzua për trafik droge, vrasje, gjobvënie e shantazh.
Më herët gjykata i ka njohur atij dënimin me 8 vite e 9 muaj burg për shfrytëzim prostitucioni dhe pjesëmarrje në grup kriminal. Në të njëjtën seancë, gjykata ka vendosur të lirojë Ismet Idrizin, Samet Hallunin dhe Asmer Bilalin, ish kampioni boksit, të cilit pak kohë më parë Gjykata e posaçme antikorrupsion ka pushuar përfundimisht hetimin për një sulm terrorist në ndeshjen Shqipëri-Izrael 4 vite më parë. Me kërkesë të prokurorisë, çështja është mbyllur me 4 të arrestuarit kanë marrë pafajësi. 4 vjet pasi u vënë në akuzë dhe u arrestuan se po planifikonin sulm terrorist në ndeshjen Shqipëri-Izrael në 12 nëntor të vitit 2016, kanë mbyllur çështjen me drejtësinë. 4 prej të arrestuarve janë shpallur të pafajshëm nga gjykata e posaçme antikorrupsion. Bekim Protopapa, Ergys Faslia, Xhezair Fishti dhe Medat Hasani u akuzuan për vepra me qëllim terroriste, kanosje për kryerjen e veprimeve me qëllim terroriste dhe organizata terroriste. Arrestimi i tyre u bë mbi bazën e një informacioni shkresor që shërbimi sekret shqiptar kishte marrë nga shërbimi sekret izraelit Mossad. Sipas raportimeve të kohës, ata do të sulmonin në stadiumin e Shkodrës, ku do të mbahej ndeshja, por hetimet e prokurorisë shqiptare nuk provuan dyshimin, ndaj prokuroria e posaçme antikorrupsion i është drejtuar gjykatës me kërkesën për pushimin e çështjes. Gjykata kishte lehtësuar masën e sigurisë për këta 4 persona, ndërsa tashmë u ka hequr plotësisht akuzat, duke pushuar këtë çështje të bujshme për shkak të lidhjeve me akuzën e terrorizmit. Zonja dhe zotrin, kaq që edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëshihemi në edicionet në vijim.